Kandidati i PDK-s për kryeminist Enver Hoxha, derisa ka vizituar spitalin e Prizrenit, ka premtuar se me qeverisjen e tij shëndetësia dhe krimi i kushteve do të jenë prioritet. Ai ka premtuar dy fishim të pagave për personelin shëndetësor dhe i falenderon ata për punën e bërë në menaxhimin e pandemisë. Por përpara se të shkonte në Prizren, Hoxha i nisi ditën me të moshuarit në Suarek, aty ku tash e disa muaj kanë gjetur kujdesin në shtëpinë dedikuar për ta nga shoqata Jetimët e Ballkanit. Kandidati i PDK-s për kryeministër Enver Hoxha i ka vizituar sot shtëpinë të moshuarve Jetimat e Ballkanit në gjinat të Suharekës. Gjatë vizitës së tij në këtë qendër, Hoxha i ka thënë se të moshuarit dhe krijimi i kushteve të dinjitetshme për ta janë prioritet i qeverisjes së tij, duke premtuar kështu rritje të pensioneve në varësi të kategorive. Dhe unë sigurova zotin Kastrati që qeveria që do të udhëheqë jon dhe kolegët e mi nga Partia Demokratike e Kosovës në të ardhmen do të mbështet financiarisht zotin Kastrati në punën e tij humaniste në nivel të vendit që të ndërtohen qendrat e tilla të njëjta edhe në pjesë tjera të Kosovës me mision të njëjtë apo dhe me misione tjera. Ajo çka ne angazhohemi si qeveri ashme është që qytetarët tonë moshtë kenë një jetë të dinjitetshme. Humanisti Alil Kastrati, duke falenderuar kandidatin për kryeministër nga PDK, Enver Hoxhajn, ka thënë se pret të kenë mbështetje edhe nga qeveria e ardhshme. Dhe shpresoj që vizitat të tilla të jenë më të shpeshta, edhe të mundohemi ashtu siç kemi bashkëpunim me qeveritë lokale, tani më edhe me qendrën për projekte tjera. Nga aty, Hoxha i ka vizituar qendrën e pensionistëve në Suharek, ku bashkë me pensionistët zhvilluan dhe një lojë shah.